Përshëndetje miq, ju falenderoj shumë për gjithë suportin që më keni dhënë, për të gjitha mesazhet që më keni dërguar këtu në Instagramin tim, për të gjithë dronat, për të gjithë parashutat, për të gjitha lulet që më keni dërguar, letrat. Jeni të mrekullueshëm për çdo votë që keni dërguar në emër tim. Besoj që kam bërë një rrugëtim që e kam ndjerë me zemër, kam dashur pa kushte, kam thënë gjërat që mendoj, kam qenë e pastër si uji, kam mësuar në këtë big që ky rrugëtim ndonjëherë na është bërë si ato vëthët që janë bërë meme, na është varur në vesh si një mësim shumë i madh. Po ndërkohë sot vendosa të mbyll disa dyer, që do të thotë ne kemi nevojë të mbyllim disa dyer në jetë për të vazhduar jetën tonë dhe për të hapur dyer të reja. Ky ishte Big Brotheri im, e kam shijuar pafund, e dua pafund çdo cep të asaj shtëpie dhe sot do të filloj një rrugëtim të ri. Ju puth shumë dhe ju kam këtu në zemër. Ju dua fort. Do ta mbyll me disa vargje që i kam lexuar diku edhe i mbaj mend. Kujdes kur tregon plagët e tua, se do të godasin, por ti vazhdo qesh dhe armiqtë do të plasin.